Ngjarja e sotme ka dinamikën si më poshtë. Në orën 12:15 autori Dan Hutra në rrugën Teodor Keko në afërsi të mbikalimit pallatit me shigjeta ka plagosur me thikë shtetasen MG 40 vjeç banuese në Astir Tiranë. Menjëherë pas kësaj ngjarje, autori është larguar me automjetin tip Benz me targ AA 531 UK, të cilin e kishte marrë me qira, dhe rreth orës 12:35 ka shkuar në rrugën Rustem Haklaj në Kodër Kambës në banesën e ish bashkëjetueses së tij. Shtetasi Dan Hutra në këtë vend ka plagosur me armë zjarri shtetasen Elena Hysa 35 vjeç dhe Kujtime Hysa 60 vjeç, përkatësisht ish bashkëjetuesja e tij dhe nëna e saj, dhe ka vrarë me armë zjarri shtetasin me Vlute Hysa 30 vjeç, motra e ish bashkëjetueses së tij, dhe Hasime Dafku 30 vjeç, e fejuara e vëllait të ish bashkëjetueses. Pas kësaj ngjarje, autori ka lëvizur në drejtim të rrugës Abdyl Elmazi në rrugën e Arbrit Batore, ka vijuar në rrugën Beslidhja dhe rreth orës 12:48 ka ndaluar tek banesa e familjes Kurti, ku ka vrarë me armë zjarri shtetasen Leva Kurti 31 vjeç. Theksojmë se për ngjarjen e parë të ndodhur në rrugën Teodor Keko, policia e shtetit ka marrë njoftim në orën 13:40 pas një telefonate në sallën operative të drejtorisë vendore të policisë Tiranë, pra pas ndodhjes së dy ngjarjeve të tjera. Me marrjen e njoftim për ngjarjen e ndodhur në Kodër Kambës, janë organizuar shërbimet e drejtorisë vendore të policisë Tiranë dhe drejtorive të tjera vendore, janë ngritur pika kontrolli, janë zhvilluar kontrolle të shumta të banesave dhe ambienteve të ndryshme, ku mund të fshihej autori, pasi nga veprimet e para në ngjarje u bë i mundur identifikimi i tij. Strukturat e krimeve të rënda, drejtorinë vendore të policisë Tiranë, në drejtimin e prokurisë rrethit gjyqësor Tiranë, kanë kryer të gjitha veprimet e domosdoshme hetimore, si këshirjen e vend ngjarjeve, sekuestrimin e provave materiale, pyetjen e të plagosurve dhe të dëshmitarëve okular, sekuestrimin e pamjeve filmike, si dhe janë aplikuar metoda speciale të hetimit. Është kryer ekspertimi balistik i gzhojeve të sekuestruara në dy vendngjarjet dhe ka rezultuar se 12 gzhoja e sekuestruara në ngjarjen e ndodhur në Kodër Kambës dhe 6 gzhojat e sekuestruara në Kambës janë qitur nga e njëjta armë zjarri. Autori i ngjarjes Dan Hutra është person me precedent të theksuar kriminal, i dënuar në vitin 2003 me 2 vjet burgim për veprën penale të heqjes palishme të lirisë, i dënuar në vitin 2009 me 16 vjet burgim për vrasje me paramendim. Në vitin 2021 është arrestuar për vjedhje banesash nga Drejtoria Vendore e Policisë Durrës dhe po në vitin 2022 është arrestuar po nga Drejtoria Vendore e Policisë Durrës për tentativë vjedhje banesa. Gjithashtu, ky shtetas me 16 qershor 2022 është arrestuar nga strukturat e Drejtorisë Vendore të Policisë Tiranë për dhunë në familje të ushtruar ndaj ish bashkëjetueses Elena Hysa dhe ka dalë nga burgu me 16 shkurt 2023. Falë reagimit me njëhershëm dhe të pandërprerë të të gjithë strukturat e policisë shtetit, rreth orës 18:45 në afërsi të sharrës në kombinat, është bërë e mundur kapja dhe arrestimi i autorit Dan Hutra së bashku me armën e krimit tip Kalashnikov. Para 5 minutash është bërë e mundur gjetja dhe sekuestrimi edhe i automjetit të marrë nga qira nga autori. Policia e shtetit falënderon qytetarët për informacionet e shumta të dhëna për kapjen e këtij autori dhe po kështu një falënderim të veçantë kemi për median, raportimin korrekt të ngjarjes dhe të veprimeve të policisë. Faleminderit. Po. Në rimasi nga televizioni Klan, në momentet e arrestimit, autori i vend tashmë pranga ka bërë rezistencë ndaj efektive të policisë dhe cilat deklarime të tij para. Autori nuk ka shumë kohë që është kapur. Në momentet e arrestimit, ai nuk ka bërë rezistencë ndaj forcave të policisë, akoma nuk është bërë marrja e tij në pyetje dhe pas kësaj konferencë për shtyp, grupi i posaçëm hetimor do të marrë deklarime të plota lidhur me gjithë këtë dinamikë që ne deklaruam para jush. Zoti Bote disa më shumë në nga gjithë dinamika e ngjarjeve të kaluara. Keni marrë dota një kartel miqësore për gjendjen e tij?
shëndetësore, pra është jashtë, është logjikshëm për ato që s'ka nga Gjatë ditës së sotme, ne kemi rianalizuar edhe një herë të gjithë veprimtarinë kriminale të këtij autori. Deri tani nuk është evidentuar në asnjë rast që ky person të ketë paraqitur çrregullime psiqike, i përket veprimeve hetimore të mëtejshme për të përcaktuar gjendjen e tij të shëndetit mendor. Faleminderit. Mateu Gjina i Zuri Televizion, a kishte marrë informacione nëse bashkëshorti, ose thonë sa kishte bashkëshortja, apo ishte lejuar, që vetë ka qenë sot, ishte pajisur me urdhërmbrojtje dhe nëse po, cilat ka qenë këto afate? Unë e thash edhe në deklaratën time që ky person është arrestuar në qershor të vitit 2022 pikërisht për dhunë në familje të ushtruar ndaj ish bashkësortes dhe ka shumë pak ditë që ky ka dalë nga burgu. Policia e shtetit, nga periudha që ky ka dalë nga burgimi, nuk ka marrë informacione nga familjar për rrezikimin e tyre. Drejtori, pjesëpër da Fox News. Për plagosurën Mariana Burabuqi dhe viktimët e Tjevakurja, ka pas njohje autori me këto dy shtetasë? Nga informacionet paraprake, ngjarja e Kamzës lidhet me motive të tjera, jo me motive të njohjes së autorit me viktimën, të cilat ne nuk dëshirojmë t'i bëjmë publike në këto momente që jemi, pasi do të ketë veprime tjera hetimore dhe ne do ta sqarojmë në mënyrë përfundimtare këtë çështje. Drejtor, një pyetje, a i keni mësuar se në Shqipëristan është liruar Dan Kurta? Sepse gjykata e apelit na komunikoi se me datën 14 ishte rrësuar kërkesa për të liruar nga gjykata e apelit dhe vetëm 2 ditë më vonë me datën 16 shkurt ai është liruar. Ne jemi duke analizuar të gjithë këtë proces dhe do të dalim me një deklaratë posaçme për shtyp së bashku me Prokurorinë e Rrethit Gjyqësor Tiranë për gjithë ecurinë e arrestimit të qershorit vitit 2022 dhe lirimin e tij me 16 shkurt të këtij viti. Pas ngjarjes të plagosjes pas tjera, a nuk ishte parandaluar dy ngjarjet e tjera nga Shkërënda? Unë theksova edhe tek deklarata që fatkeqësisht policia e shtetit ka marrë informacion për ngjarjen e parë të ndodhur në Astir, pasi kanë pas përfunduar dy ngjarjet e dyta. Autori ka shfrytzuar një rrugë dytësore për të shkuar nga vendngjarja në Kodërkam tek vendngjarja në Kamës. Ne nuk kemi pas informacion të menjëhershëm që tregonim që tek ngjarja e Astirit, megjithse ne kemi për hir të vërtetës, si ju jeni dëshmitar, ne kemi mjaft shërbime policie në këto akse rrugore. Kishte vënë në dijen Vladimir Kurti, strukturat e policisë burgjeve, profesionistë që kishte bërë ndaj motrës Dan? Nuk e kemi këtë informacion deri në këto momente, por kjo është një çështje e rëndësishme për t'u hetuar. Drejtor, falë, një pak për departamentin e krimet dhe për zotin Shator, një person i skeduar, kriminal, vrasës, përdonues dhe një civil të pasur kriminale. A nuk mendoni se do të ishte mbajtur në mbikëqyrje faktin nga policia kriminale, a shpëtej për vitin ju 22 përpara disa muajsh ai ka personuar familjen e bashkëtuesit të tij, kush ka përgjegjësi morale për gjithë ato krime makabre që do vërejtë në sotme? Asnjë punojës policie nuk ndihet i nderuar përpara ngjarjeve të kësaj natyre. Ky autor ka vetëm pak ditë që ka dalë nga burgu. Policia e shtetit nuk ka pas një informacion ose një njoftim të drejtë për drejtë nga familjet e rrezikuara. Ne kemi edhe detaje tjera hetimore për reagimin e familjes gjatë kohës që ky ka qenë në burg, që ne nuk për shkak të etikës dhe për shkak të sekretit hetimor nuk i ndajmë sot me ju. Zëvendit të thatë, falendruar qytetarëve bashkëpunimit, kishin informacione të ardhura nga qytetarët? Ne sot kemi marrë shumë telefonata nga qytetarët, sepse ne që në ngjarje, zëdhënësi i policisë shtetit Zoti Mullaj e bëri publike dinamikën e ngjarjes së ndodhur në Kodërkamës dhe gjithashtu ne vendosëm dispozicion të mediave fotografinë e autorit dhe dhënat për të, dhe reagimi i qytetarëve ka qenë jashtëzakonisht përkrahas dhe kanë dhënë shumë informacione në këtë drejtim. Drejtori, në pyetjen e fundit lutem, nëse gjatë kohës që ka qenë në vuajtjen e dënimit, por që ka qenë i arrestuar, por edhe për gjatë kohës që mund të patur liri, pasi ka qenë liri i lirë në zbatim të vendimeve të gjykatës. A është i regjistruar ky person Dan Kurti si ndonjë element në ndonjë rast
informator apo bashkëpunëtor me policinë e shtetit apo me policinë e burgjeve? Çështja nëse ka qenë ose jo informator, është një çështje që i përket një veprimtarie të fshehtë dhe të lishme që ka policia e shtetit. Megjithatë, unë po ju jap informacion që asnjëherë Dan Kurti nuk ka qenë informator i policisë kriminale. Po i skeduar si pjesë e një grupi kriminal, i ka parasysh ngjarjen e Tiranës, disa vite më parë. Është duke u hetuar në këtë çështje, pra kemi informacione për përfshirjen e këtij personi edhe të personave të tjerë në ngjarjen e Tiranës që bëhet fjalë për arratisjen nga burgu të grupit që tashmë është i arrestuar. Hetimi do të thellohet në këtë drejtim, dhe nëse do të ketë hapësira, ne do të realitojmë prokurisë dhe bashkë me ta do të ngremë akuzë edhe për këtë çështje. Faleminderit shumë.